ti po rran. Ti po rran. Participuar me mjetë rrethanore. Ka 60 euro, a? Lidhe nuk kam so. Nëse s'din, bile mos fala, po kuptoj. Shumë shqetësuese edhe si asambles, po as qytetari i komunës së Shtimës. Unë e shoh si kesh përdorim të parave publike. Më shumë me quj ekskursion, se sa një trajnim. Autobusi po niset për me shku në zhëtitje trajnim. Ajni do e po autobusin mbrapa meja. Këtu mbrapa janë të mbledhur zyrtarët e komunës së Shtimës për me u nis në një trajnim disa ditor në Budva, Kotor, Tivat e Shkodër. Ma shumë po t'ingllën si ekskursion po nese. E kretë kjo buxhetit e komunës së Shtimës i ka kushtuar rreth 5.000 euro. Ende nuk dihet se çka kam i ndihmuar zyrtarëve komunal këtë trajnim. Gjithsesi un kam dëgjuar se përpos buxhetit që e ka nda komuna, zyrtarëve janë kërku edhe disa para ekstra. Hajdini me mu të afrohemi të autobuseve të provojmë me i marrë zyrtarët, me na kallëzu se qysh i ka lënë sot zyrët e tyre mbyll e nuk i ofrohet shërbim qytetarëve, gjithsesi do të provojmë të marrim ndonjë prononcim prej tyre. Përshëndetje. A jeni lodh? A jeni prej komunës së Shtimës apo? Jo, për Zajrit, unë për Zajrit ta Shtimës. Po apo punoni në komunë? Ja, unë në autobus jam shofer. Ka shoferi. Zoj jo? Edhe unë jam çështë. Edhe ti e Prizrenit, ha? Mos shta, prit e kupin ata ma. A jeni e Prizrenit, ha? Po. E Prizrenit, ha? E pse po dashna me dita ju kanë kërku paro ekstra për sa paro ekstra ju kanë kërku zora, mundesh me më kallëzu? As mund. Ata përgjithsat, se pelodh. Po dhe kjo është zyrtare komunës, apo? Kur vin ata. E ti kush je mval? Unë shofer autobus. Shofer autobusi. Ka dy shofera, a? Mirë, po sa jeni pagu sa pore keni marr? A mundesh me më kallëzu sa pore? Nuk di. Qysh nuk den? Po s'di. Kur vin ata pyetje. A e keni marr 5.000 euro për ç't trajnim? Qysh jo? Vin ata pyetje vojzoj. Po ti ja autobusit, me juve u bë kontrata, apo? Po vit mor pyetje ata. Po është bë kontrata me ty, me juve? Jo, Qysh jo? Ka bon jam vesh. Vesh shofer? Konduktor. A ka diçka për me kesha me baj gore fala? Jo, baj gore do jopo. Se pikani sa në klasë moja. Çka po bojnë atë baba? Çdo vjet kanë shku? Po neve po na intereson për çka kanë mu trajnu këta. Po tash ku din ata zyrtar ti pyetni pse. Okej, ani faleminderit se s'din, bile mos fala, apo kuptoj. Faleminderit. Orna? Pe mëngjesit ka u dit ato. Çka janë ato ru? Te autobusin kur vonisën. Jo, am ke patin mëngjes toa? Unë në mëngjes jam kanë në Prishtinë. Jo, po po. Ku? Kafe. Po ti po rran. Jo, s'porran. Ti po rran. A ke pi kafe? Unë kom pi kafe, ama s'është mëngjes. Edhe çka nëse jam të përcjell, a ka diçka për me fshifte, a? Jo, më. Aha, okej. Nëse ka ndonjë problem, atë ma thuj, e zgjedhim, s'është problem. Faleminderit. Ndryshe, njëri prej djemve që u paraqit si shoferi i autobusit, neve na ka rrajt, ai nuk është shofer, por është zyrtari i komunës. Po ka zgjedh me bë hajgare, me mu një sikur që po bojnë hajgare me palet komunës. Erdha sot në komunë, po më interesojnë rreth çti trajnimi që keni organizuar që pju shkojnë sot të pju nisën zyrtarët për në Malzi. Kërkoj anin unë sot dola nuk jam atë. A ki me shkuti në këtë trajnim? Jo, unë shkoj kërkon. Pse? Po s'du me shku unë jam trajnu më atë. Sa i ka kushtu buxhetit komunës që kjo? Po nuk kam lidhje me çka po në media, se s'ka kanë shku media. A s'ki lidhje ti? Ata janë të shku me, ata kanë participuar me mjetë rrethanore. Ka 60 euro, a? Lidhe nuk kam se unë nuk kom shku edhe nuk kom hon kur gjo dhe tash për momentin derisa ti kam shënimet unë s'moj me fol kur gjo. Aha, po thash mos je njoftuti si zyrtar për marrëdhënie me publikun. Unë e kom pasur ofertë me shku. Kjo është e tëra që mund t'ja them. Sinqerisht pa i pas shënimet nuk e di se ka kushtu media 4.900 Po, rreth 5.000 euro i ka kushtu, apo? Që ato që e kom pa në media, unë zyrtarisht nuk kam të letë as të i prokurimit, as të i komunës, as të i kërkuj. Derisa ta kam në pojnë dhe nuk më në do përgjezje, se... Nese, edhe je informuar për çto mjetet vetanoke që i kanë lyp ekstra, apo? Për pas këtyne 5.000 euro. Për që ata e di që mjetet vetanoke kanë dhonë, do më që ata që shkojnë gjithë, që ato 60 euro nuk e di saktë sa kanë dhonë, po e di që kanë dhonë, edhe e di që kanë me shku se atë dora një, të mojnë itinerarinë e tyne dhe agendat nuk i di. Aha, e ti s'pedin për çka kanë me shku mu trajnu këta? Agendën e tyne nuk e di, ata do më thonë, kush e ka organizuar atë kush e ka organizuar. Aha, ti s'pedin. Në rregull, nderuar, faleminderit. Unë nuk e di, po do më thonë për këtë gjore do të më kojnë një informum edhe Anita do të më kojnë informume, nëse shkën, me 100% informume, edhe
edhe komunat do më pojnë për mume. Se e kërkova dhe kryetarin, po më thanë që sot s'ka në zyre heq. Kryetari që që konë heq në zyre. Gjithsesi nëse merr informacion ti si zyrtar për marrëdhënie me publikun, do kisha lutur me më telefon. Ne jemi të njoftuar fillimisht prej medjave, mandej ka pasur një telefonat për anëtarët e kuvendit që më marr pjesë në këtë trajnim në thujza, mirë por mendoj që më shumë është ekskursion i zyrtarëve politik të lëvizjes vetëvendosje në komunën Shtimës, kryetarit dhe drejtorive politike të tij, si dhe aktivistëve të tjerë politik të lëvizjes vetëvendosje, kështu që më shumë me quaj ekskursion se sa një trajnim i cili do të bëhet në bregdetet e Malit të Zi dhe në bregdetet e Shqipërisë. Ne nuk kemi marrë pjesë si subjekt politik, e kemi refuzuar, janë diku rreth 4.900 disa euro të ndara për këtë trajnim ose ta quajmë ekskursion. Dhe është kërkuar për disa, siç i kemi informacione, është kërkuar për disa zyrtarë diku rreth 60 euro apo diku 40 euro participim ose pjesëmarrje në këtë trajnim. Tash i shtrohet një dyshim dhe një pyetje goxha e madhe këtu për çka duhen mjete ekstra kur tashmë veç janë ndarë një shumë rreth 5.000 euro për këtë qëllim. Për neve pjesëmarrja ose ky trajnim është i pavlerë, nuk qytetarët e komunës Shtimës nuk përfitojnë fare asgjë prej këtij trajnimi. Nuk e marr parasysh se jemi me një krizë tashmë po shihet se është ngritur edhe çmimi i rrymës, kemi probleme tjera të mëdha në shëndetësi dhe në arsim. Unë mendoj që ky ekskursion është i panevojshëm për stafin e Qemajla Leut dhe stafin e drejtorit komunal të tij. Përbys civil që do t'ju bashkangjiten këtij aktiviteti ose që janë të ftuar ose që detyrohen të marrin pjesë në këtë trajnim, do t'i mbyllin zyret për shkak se shumë qytetarë do të mbesin pa shërbime ditore lidhur me shërbime ditore që i marrin në komunën e Shtimës. Trajnime të tilla për të cilat kam informacione ato trajnime mund bëhen edhe në sallën e kuvendit, mund bëhen me ndonjë lokal ose lokacion në qytetin e Shtimës, nëse jo në qytetin e Shtimës në Ferizaj që jemi pjesë e këtij rajoni apo komuna të tjera të Republikës Kosovës, mirë po siç e thashë më herët, mendoj se ky trajnim është më shumë një ekskursion për kryetarin e komunës dhe drejtorët e tij politik. Po, me të vërtetë është një organizim nga komuna e Shtimës, një thirrur punëtori punë dhe në social. Mbi gjitha, mendoj se është pozitive nëse thirrni për punëtori punës për stafin profesional të cilën e punojnë në kuvendin komunal, po është një shqetësuese derisa të kemi participim. Ne si asamblesë të komunës Shtimës, kuvendit komunal të komunës Shtimës, jemi kanë dy herë të ftuar nga zyra kryesuese të kuvendit. Por mbi gjitha kemi qenë vetëm me telefon, jo me email dhe zyrtarët, nuk na kanë dërguar asnjë material. Do të thotë ty të kanë ftuar pse ke ditë ku po të ftojnë edhe për çka? Jo, dëgjoj, unë më kanë ftuar në telefon dhe kam kërkuar se zyrtarisht të më japin agjendën ku kam me shku dhe pikat e ditës nëse është punëtori punës dhe pse me participim kur lyp sqarja rreth telefonit dhe sa është participimi. Unë mendoj se nëse është punëtori punës zyrtarisht, mendoj se nuk duhet të një formë jemi ka e gjobitmi, ka e dënojmë punëdhënësit e stafit kuvendit komunal, të cilën bëjmë participim dhe në praktikë punëtori punës. Nëse shkojmë në ekskursion është gjithçka okay. Po pikërisht është një kontroll zyrtarët të cilën e kanë bërë ofër 5.000 euro. Po një agjendë më do të mos shumë shqetësuese edhe si asamblesë, po as qytetari i komunës së Shtimës, derisa në atë kontroll thirrën dhe trajnerat të cilët janë kuvend komunal pikërisht, se unë mendoj se nuk e kemi atë lloj trajnime të mojna apo punëtorit punës të mojmë si në Shqipëri dhe Marzi kanë qenë dyert, por mbi gjitha mendoj se kosto ishte kanë shumë e ulët nëse e kishim marrë këtë punëtorit punës në Kosovë dhe mendoj se kemi shumë sollave. E kam po që ka kalu prokurimin me do 10 prill në thirrje një trajnimi. Kinse një trajnim, po është të arsyeshme se kam po dhe s'muj me kuptu pse ky trajnim ndodh në këtë kontratë kur unë shoh si kesh përdorim të parave publike të qytetarëve të komunës Shtimës dhe dëmtim të buxhetit të komunës, arsyeja pse në kontratë janë edhe disa aktivitete të ekskluzionit ato. Sipas kontratës janë trajnues të komunës Shtimës, kur në këtë trajnim kanë mujtë me mos sot kuvendin apo kudo tjetër, po më mirë kishte me qenë tuhet e vërteta dhe thonë po dojmë shëtitje, se sot mirën personeli komunës, administrata mbi 70 persona dhe kalojnë në bregdet, kështu që unë ngres si shqetësim për qytetarët edhe personalisht si asamblesë të opozitorë, nuk pajtoj me këtë kontratë,
ma shumë është problem i administratës dhe qefe i tyne me bon jashtë vendit pushime, se so një trajnim. Unë e kërkova kryetarin, po më thanë që sot s'ka ardhë heq fare në komunë. Po? Mu dash kryetari? Është jashtë vendet. Dashta me kanë mundi me folë prej komunës lidhur me qëtë aktivitetin trajnim që keni me shku sot? Përveç është dhe koha e pauzës, nuk e di për kënd mundë me këton, po japëm pak kohë dhe ta kthen një përgjigje. E a e din sa veta prej komunës kanë me shku? Sinqerisht nuk e në sakt nuk e ka. Që shine të po, autobusi po niset për me shku në Zhëtitje trajnim, e neve në mbetit veç mi uru, sholla kalojnë sa ma mire dhe mësojnë ajsan, edhe është në dobi të tyne qytetarve. Pa pa!